Qa i ke çunat pe fushkuqe, se o që na zari. Çunat e fushkuqe, ku më ha kaj mu për njëri në botë, o moj si, po çunat e fushkuqe. Se ha ty për çunat e fushkuqe, sa okej. Për asnjë në botë, o moj si, Po, po, a do me pa videon, pra, do me ta shit edhe unë videon ta shit. Qa video, thuti, o moj si. Do me pa videon, o që na zari, Po moj si. Do me pa videon. Mos bo mu provokime. Do me pa, e, po le pra, le, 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 o moj si. Pra, shif hallet tuja, shif hallet tuja. Unë jam Olc Nazari. Kush do famë? Unë do famë. Unë shi motrën ty që te do famë. Unë famën ma keni marrë në gojë për famë, shtu më pidha mashkull. Po moj si do ta. Kari për njërin botë. Për njërin botë. Atëherë Olc Nazari shif hallet tuja, shif hallet tuja. Ora hallet e tuja ti. Po ti ke dalë në video, shi ku je Olc Nazari në video. Se unë thuj të vijë. Jo, jo, prit, okej, atë kam rënë qaf unë, atë kam rënë qaf, shi ku je. Si na njonin edhe ta kuptosh se kush jam unë, qofse ke dëshirë. Olc Nazari, Olc na, mos më bëj mos na njonin, o, mos më ba mu presion, o pallë. O ti je tu bo presion mu. Mos më ba mu presion, Olc Nazari. Ti je tu bo, do më, a do më. Olc Nazari ti, Olc Nazari, Nazari. Shife, çka ke thënë ti këtu me babanë dhe me profesorin? Çka kam thënë? Një sekond. Një sekond. Ja. Një sekond. Një sekond. Ja ta nxjerr unë shumë. Pse lodhesh ti? Shi ça ke thënë ti, tu bo si burr i mirë ju të dy bashkë, me babanë si Ilir Meta. Ça Se ti, prit, prit, mos e ta shesëm. Ja, realiteti është realitet. Ça? Po ka qenë fare, ka qenë fjala me profesorin, fare me ty, fare, ti s'ke qenë fare në atë moment. Fare, ti s'ke qenë, ka qenë me profesorin, drejt për drejt me profesorin. Mos mba mu, ngre zanin mu, Olc Nazari, se më shish i rëp, duke shish. O ty Beni, ty ta shi motrën, ta shi gjyshen, ta shi arkivolin. Unë jau shi të vdek, unë ju pres fëmijët, babën, nanën, unë ju shkërdhej fisin, ju shkërdhej motrën. Kush ka punë me Moisi Dodën, ja shi të vdek në arkivol. Ti më ftove mu këtu ke live jot. Ja u shkërdhej fëmijët në arkivol, babën, nanën. Ti më ftove ke live jot. O Moisi. Ja u shi arkivolet e flasim për letë shime to, do flasim tani. Kush ka punë me mu ju komentues, kush ka punë me mu. Po vlla, do flasim ne bashkë dhe lej komentu, hiqi komentet fare shumë. Okej, hiqi komentet. Hiqi jo moderator me koment. Ne tek e tek apo do do rrish më shumë. Një sekond, një sekond, ta shes videon, një sekond, një sekond, një sekond, ta shes videon. Po kjo, po ta do po, jo, po. Pret, pret, pret ta shes videon, një sekond, ta shes videon. Jo, baba, pret, pret ta shes videon si ke dalë. Po shite videon ti se si nuk i ka unë. Një sekond, një sekond, ta shes videon. Një sekond do bëj. Nuk jam shef në erë unë për asnjë gjë, për asnjë. Nuk i hik kujt unë më si kush ka punë me mua vjen drejt për drejt, i shkoj drejt për drejt. Edhe mu kush ka punë, unë shefet si mi unë, dalin drejt për drejt, se vike hoteli. Se ça ke ti punë të tuja, janë punë të tuja, s'më interesojnë më fare. Nane motër moj si do ta vjen ke hoteli. Nuk kush në shefet ty. Vjen ke zyra moj si do ta nuk vetëm bën video në internet. Që ti, nëse mendon se unë s'jam gangster. Okej. Ti ta njohën në më si që po, që ka pas punë. Pse të më presion mu ti je gangster tremem ty unë? Ha, po pse më mu trem ti mua? Unë jam gangster punë mia është. Rob të shvis, kat. Jam gangster punë mia, o moj si. Okej. Edhe unë gangster punë mia jam. Jo emra që përmend ti fush kuqe, fush kuqe, se nga Jo, po ti të përmend se s'kam shit në video. S'kam shit video. Nga Athina. Se edhe Gjozin e kam njëri temi në xhia. Çdo vend ku ka shqiptar. Jo, s'kam shit video. Se na njoni fito me mu. Një sekond, një sekond, ja ta nxjerr unë tani ty. Unë jam familje që s'i bin qaf kujt, o më si. Okej, atëherë pra dile me familjen time me mua nuk ka pjell motrën më u marr, o më si. Atëherë dile moj pozicion, mos ka pjell motrën qarkullim më u marr, o më si. Okej, dile dile moj pozicion pra. Po të unë pozicionin e moj pozicion, mos fol si Ilir Meta pra, mos fol si Ilir Meta. Kaq di me thënë, rrim punë tane. Dile moj pozicion, mos fol si Ilir Meta. Shkoni e çuna gjeni se s'jam të mujt me gjet, vari ka. Qofse me nuk, ka në një.